Qarta, be. Se ma ban një grupën, no? Ha? A kjo, ma kishe ba grupën me dikan tjetër, me qitje shloje. Jo, me dikan tjetër jo. Vetëm, Ta kisha bo face to face. po A jo debat, grup. si kemi thënë gjithmonë. Jo Okej, grup, po face to face. debat. Nice. Grup. Po s'kam çka. Se i him paranoja aty, a për një vëllëdën. Se ta ka ba brinjë, është. Ani, shka dhe se vetëm këtë, se s'po du me në produksion. Ani, është një. E kam në lyp. I gjeta dy cigare, po thë. Nëse më pyet. Jo, mu dalë që me aja pe. Po? Po. 150 fashion shows, 13 galla, 12 anë për galla, nuk kapen me një herë. Aty e kam e shima. Po. Prandaj pra po them, si bashkatare që e zgrepi. A ke fjalën për lojë këtu, a e ke fjalën për jashtë? Merem unë jashtë, asnjë. Bravo. Jo, për jashtë është ky që kapet. Jo, për jashtë, jo. Jo, s'merem unë jashtë me askën, jo me këtë, po me asnjëri tjetër. Ka dal. E thejve, a peshe? Mos shkuj, bre. Një, më ka met mas shpirtit, ta oh, shit. Shpijuni, pa kuptu se la pilota që jo shpijun. Ishte shpijuni i Big Brother VIP 4 Kosovë. Pa, Po, veç vazhdo me shpijuni, që e vero. Adres shpion. Atje shpion ku shpion edhe po. Kjo dhe jo shpion. Ti do se ki alti pa pas alti. Ku i morën që ata cigare, bre? Kush po bën? Lundra me Klodin. Këto Jo, kanë ti jau gjithë- qita? Qitu të këtyne. Mos po qesim të aty. Maja. Qysh s'u mësum kur? Kur? Kur s'u mësum, kur s'u më shumë. Qy që kjo tjetra? U ja uror! Që i ka bërë mëre? Hajde ta dhe... Gjoni! Hajde ta dhezi. Hajde ta dhezi. Lim qa pi qëtë në shta. Asa lim. Qa? Kujdes mikrofonin. Alba, kujdes mikrofonin. Alba, kujdes mikrofonin. Jepi. Oj, zoti më. Si me pas cigare me kom bos. Fjo. Bro, everything's so matchy. Wow, this is sick. Vaj madh? Po kjo u prish. Bëma një outfit check Hajde, të lutin këta lutem. që është e prishën. Ha, mu. Qe, Alba dhe Ludo, bicikleta Gjenev. Ludo, Ludo, une edhe, më fal, Ludo, Alba, bicikletë Gjenev. Ai ngratit i ka ra komplet. Mos jep shpejt. Kurse Benita pej mrapa, oj, prit një zemra, ju lutem. Prit një serdha me Bugatti. Kështë përmeni më rebelën? Thash Benita. A, Ludo, ti je i fort. Strategu nga Temu. Vjen unë të kota zotë mu. Kota zotë të në vëzë. Vjen unë. Kjo se kupton se në lojë më do këtë, bro. E kupton. Golabi! He go, no, qëre, këtë din që është, I din që ka bën lojë, like, it's his game. Po që nxjerrë sa ti ke këtu. Ka, qysh më thonë ai mu, nxjerrë jashtë e ne e kënej. Në thënë, pesha që ti vetë, është, presionin psikologjik që më është me ju ushtru tjerëve, kur të ushtrojnë tjerë, ti vetë bjen E ja nis. Më thonë, ti atë që do me bë ti e pësën. You know? Kur do me bë diçka, do të me kënë të paktën i sigurt që ti nuk e pësën atë gjë. Yeah, kë pësën, automatikisht e pësën. Edhe me Aurorën kam e kap. No, The sisters, brother, they're not doing much. Honestly. Ja, veç like. Kush? Qikat? Sa munën të bujnë? Po pra, me, me thonë, ardhë këto, me të në atë, me thonë, pak me di ku, s'ke nevojë me si informacion të po me di ku me thonë. Edhe përveç që do me nxirë ty mirë, sepse unë e kam nxirë vetë, që të se s'kam marrë vesh në lojë, ala. Që edhe se një. Që se, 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 që ka thonë Klodi kam nxirë vetën, ti jo. I think so too. I think so. Thonë s'ka ardhë naj grandma e Klodi, të lutem kontrolle mikrofonin. Vllai madh, ku e kam? Kam e qu mikrofonin, ku me qu më afër? Ngoj. No, just saying. Po sa ajo ka pa baba, jo unë. I lexaj mirë qëllimin. Nëse don ti... Ama o këshër, mas, mas, një gjatë ta tregoj, si pas me informat bigut, kush vjen ma vonë, mami është më shku kundër fortëve se sa afër. Like, jo e di, po është më mirë sepse ai që shkon afër, kuptohet. O shkon afër për me majë si strategji për më më rrëzu, në farë mënyre. Për ndryshe, there's nothing bro. It's different që na për shembull kena fillu prej fillimit edhe është diçka që kuptohet. Landrim, të lutem Më kontrolle më pa mikrofonin. u ban këtë pjesën e brainwash dhe janë e jep një bërë sens të më. Golabi! Golabi! Që një javë gjysë unë me nxirrve. Ty i thonë kapo kapo. Nice, unë për të më të bërë. Po normal, më, unë për fillimi që të sen kum dasht e kum bo. Edhe nëse se kupton publiku, I still like it because I know.